Ndryshimi i stinëve nga pranvera në verë shton vazhdimisht edhe problemet e shëndetit mendor. Neuropsikiatri John Preci thotë se këtë periudhë janë rritur rastet e konsultave, jo vetëm fizike, por edhe ato online, duke u përqendruar tek shtimi i dozës së mjekimeve. Realisht kalimi nga stina pranverës në verë ndërsi ka një nga praktika, shkruaj që ka një egzacerbim, një rëndim të gjenieve dhe një prishje të ekuilibrit të smurve mendor. Dhe shtohet numri vizitave, shtohet numri i konsultave dhe online dhe në ndihmona me modifiku dozat e mjekimit, me prandalu krizët dhe rishtrimet. Pastaj vjen pjesa tjetër ku thotë nxehtit më ka efekt kundërt. Do ilaçet tona mund të japin probleme me tensionin, probleme kështu. Goditet nga vapa, nga nxehtit, nga këto dhe kanë probleme ekstra që duhen ato të kujdesin e vet ose paksimi dozave dhe apo një lloj konsultimi plus me familjarë dhe me pacientët. Aktualisht, shërbimi në Shkodër po ofrohet pranë godinës së shkollës veterinare në Kires, për shkak të rekonstruksionit që po i bëhet poliklinikës. Godina e poliklinikës është në rekonstruksion, dhe kjo është një rrisi, shërbimi kësaj Shkodrës. Dhe normalisht të gjitha shërbimet që janë ofruar në godinë janë zhvendosur. Një ndër shërbimet më të rëndësishme që janë kryu në atë loj, në atë ndërtes, kemi qenë shërbimi i qendrës komunitar Shëndeti Mendor. Pra që mbuloj unë me një staf për 12 vetësh. Jemi zhvendos në këtë godinë, që për momentin në duket shumë komode. Një godinë e rekonstruktume plotësisht, dhe të tjetë një godinë me shumë funksione që akoma është në fazë në investimit, por në këtë pjesë që është më vështirë si investimin e një futne nga halli, sepse s'kishme zëli mundësie për të ufut diku në njërë tjetër për të pas një hapsirë minimalisht përshtatshme për të ufru shërbimin e duhur. Ky ndërrim ambiente është krahas lehtësisë sa i përket hapsirës, po shoqërohet me vështirësi për ata që vinë nga qytete të tjera, duke qenë se është larg qendrës, por pavarësisht kësaj vështirësie, tek qendra e shëndetit mendor do të vijojë të japë shërbime të saj pranë shkollës ish veterinare për të paktën 6 muaj të ardhshëm.